Lexova reagimet e tre politikanëve, ishte Zoti Meta i cili e quajti këtë një akt terrorist, Zoti Basha i cili e quajti një akt të rënd dhe politika tha duhet largohet nuk duhet të tentoj të marit, pra e lidhën me politikën këtë histori. Ndërkohë që dhe Erjon Velia gjithashtu ka deklaruar që i bëj thirrje organeve kompetente të hetojnë këtë ngjarje, sepse unë dhe Zoti Duka jemi kundërshtar, nuk jemi armiq. Si e komentoni këtë nxitim të politikës për... Unë në fakt të gjithë kanë të drejtë, unë mendoj që gjithkush duhet jetë i shqetësuar, jo vetëm ato tre politikanët e, do të thënë, presidenti apo kryetari i opozitës apo kryetari i Bashkisë Tiranës. Po çdo kush, çdo qytetar duhet jetë i shqetësuar kur një gjë ndodh, kur një gjë le të jetë, ku diun, presion, shantazh, nuk e di çfarë është, rasti nuk mund të jetë se për një mbrëmje vallëzimi s'ka dalë me vu dinamit shpëndime. Që të kem pas në i... Nuk di. Unë legjisë kom pas në njërë konflikt jetën time. Me gjithë se kam bajt poste publike, biznese, djerë, nuk shoqërojmë nga si njëri as njëherë, lëviz gjithmonë vedhëm. Shpër gjithë se di, e pa besushme.